Si e komentoni veprimin e Dardan Mulliqa ndaj police që ja ka ishu plak? Pa, gjurë, unë nuk e kom përcjell, kur gjove që ajtë di që ka mo. Ai politikisht është i vdekun, kur gjo s'ka punë tina. Mendimi, ato janë reakcion e reflektive të momentet e qastet, për mu është arsëshme. Katastrofë. Ma këtë s'ka ku shkon. Și shme ka mund të buaj. Që ka me thamë për ta? Pse dela e ati? Te i dje u ka me Albini, se për det pe i bje e milici që plok. Pa i thonë njeri. Dhe primi Dardan Mulliqit ka qenë aq i keq, se në qoftë që ka dalë kundër i shfrytimit rrymës, atëherët pse me hinë kuvend aty? Po kjo është loja Shqipëri, Beograd, Prishtinë. Vetëm ka është ai problem. Nuk është desht me mësuj kuvendin aty, me dhunë me himrena. O desht mirë me protestu qetë që shë ka paracit, e jo me dhunë. O e ka qenë shumë cilë e keqë, djetë të unë parti ka qenë dhe qëfar rëganë të ka bu. Protestat të në të jume, shtetet demokratike, shumë e kjartë, unë isha dalë se për rrymë krize ekonomike, por jo me vandalizm. Në është policia jonë, si është, do të me përshëndet, se policisë sërbishë kemi përjetu ne, që këmë dalën, dhe Allah e s'kena gëdu me i prekë, e të merësht, e i njëti vjen botë kërë minister, qifti Dardan Mulliqit.